Ish kryeministri Sali Berisha u ka dhënë direktivat e fundit deputetëve demokratë, para mbajtjes së seancës së posaçme me të cilën do të zhvillohet për 24 orë mocion me debat me kryeministrin Edi Rama. Sipas Berishës, debati nesërm ka një interes të jashtëzakonshëm kombëtar dhe ndërkombëtar, dhe duhet bërë gjithçka që të pasurohet me çdo element të Edi Ramës dhe të Megonigalit në Shqipëri. Sipas tij duhet të hetojnë përfitime direkte të këtij grupi mafioz me veprimtarinë e tyre mafioze në Tiranë. Duhen hetuar listat e përpiluara dhe shpërndarje në të cilën dalin qartë emrat e Edi Ramës dhe Lulzim Bashës dhe të tjerë. Në gjithashtu Berisha premtoi para parlamentit se nëse më datën 2 mars nuk do të zhvillohet mocioni me kryeministrin Edi Rama, ai do të marshonte me protestuesit e tij në Surrel. Në emër të gjithë atyre që përfaqësohen, që ai mocion po nuk u bën parlament, do bëhet në Surrel. E mëtej Berisha shkoi edhe mëtej teksa akuzon Ramën se po mashtron shqiptarët dhe se ka marrë në mbrojtje me Megonigalin duke thënë se në Shqipëri bënte punët e FBI-s.